se kam vëmë vetëm, po të isha unë uh, që do mduhej në një studio të mbroja qëndrimin e partijës socialistë, të kapur në këtë që për mua skandal. Unë do kisha një qasje tjetër dhe do thosha, do mundosha ta relativizoja, ore po pse ne bufa jemi, shkon lullë bashka me të shanta me 600.000 euro për të nabërdëm ne për të thënë që ky është një regjimi korruptuar, që këta janë po ata të sali, dhe janë etje. Un nuk do paguaj dhe un në gjë për ta neutralizuar këtë lobim që ka bërë Basha. Kjo gjë mund ta relativizonte, por fakti që këta bëjnë sikur ngjarja nuk ka ndodhur si kur faktet nuk egzistojnë, kjo më shqetson. Unë e kuptoj atë, ore është luftë brënda lojt, a i shkon me para, edhe unë do... Kjo s'ka për lobim, Andi? kjo nuk është lobim. Po, pra, po. Kjo është problemi. Pse nuk e thonë asë këtë, por mohojnë faktet. Sepse kjo është ditë shka me marë. Se shverë penale, më da, ke kërru të tjetër.